Përshëndetje ndërruar shikues, jemi në çështja e ditës në News 24, padyshim që vëmendjen ditën e sotme ka marrë arrestimi i ish-ministrit të Brendshëm Ilir Beqaj. Vijojmë diskutimin ndoshta këtë herë për të bërë një analizë mbi këtë arrestim, si do të ndikojë në politikën e brendshme në Shqipëri, perceptimin e publikut. Kam ftuar në studio drejtorin e informacionit në News 24, El Murati. El, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, kënaqësi. Si e pat këtë arrestim të zotit Beqaj? Menjëherë pas një hetimi 6-7 mujor për parat e bashkimit Europian, kemi të bëjmë me një masë arresti me burg për Beqajn, i cili prej muaj shtashme ishte në masën e detyrimit për paraqitje për koncesionin e sterilizimit. Duket ose mund krijohet një perceptim që me paratet u huajve nuk mund të meresh, mund të ndikoj kjo në perceptimin e publikut për SPAK gjithashtu, si e keni parë ju? Pa tjetër kjo që ndronë, sigurisht që raporti i Ilir Beqajt me drejtsin në Shqipëri nuk është një raport i ri, pra sigurisht nuk mund të themi që lajmi i sotëm ishte surprizë. Ne dim që tashmë prej vitesh SPAK-u po hetonte mbi koncesionet në shëndetësi dhe ndërkohë vetë zoti Beqa, kur emërua drejtori së SPAK-ut, i kësaj agjencisë qeveritare të programimit të ndihmës, ishte një person nën hetim nga prokuroria për koncesionin e sterilizimit. Po kështu ne raportojmë pothuajse çdo javë për masën sigurisë detyrim paraqitje që Ilir Beqa pra shkon në SPAK për ta zbatuar këtë masë. Pra, ka një raport po themi relativisht të vjetër të Ilir Beqas me drejtsinë dhe në këtë kuptim nuk mund të flasim për një surprizë, por nga ana tjetër kjo është patjetër që një lajm i rëndësishëm dhe është një lajm po themi që ka dimensionin e vet juridik penal, por ka patjetër edhe dimensionin e vet politik, duke qenë se Ilir Beqa ka qenë ministër dhe një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të Edi Ramës kur ka qenë në qeveri, por edhe më herët kur gjendej në opozitë, por pa diskutim ka edhe po e quaj unë dimensionin diplomatik që lidhet këtu me pyetjen tuaj, sepse sigurisht fakti që kemi të bëjmë me fondet Bashkimit Evropian, me ndihmë grante dhe financimet të Bashkimit Evropian, pa tjetër që jep një tjetër seriozitet dhe ndoshta në një farë mënyre edhe institucionet e drejtësisë kompleksohen, po themi për mirë, për të shkuar çështjes deri në fund. Sigurisht që kjo nuk është çështja e parë që institucionet shqiptare po themi hetohen ose penalizohen për keq përdorim të fondeve të Bashkimit Evropian. Ne dim që subvencionimi në bujësi par dyshi u ndërpre ky program dhe u pezullua financimi pikërisht sepse u gjendën mjaft raste të abuzimit me financimin me ndihmën e huaj pra të Bashkimit Evropian. Dimensioni politik patjetër është i rëndësishëm sepse citoj kryeministri Rama që ka thënë që përgjegjësia është personale, e përsëris patjetër që përgjegjësia penale juridike para ligjit dhe po doni edhe para Zotit është personale, por ka një përgjegjësi politike, sepse përsëris fakti që Ilir Beqa u emërua në këtë detyrë si drejtori së SPAK-ut në kohën që ishte nën hetim nga prokuroria për koncesionin e sterilizimit, patjetër që ngre pikpyetja edhe mbi vendimin e Edi Ramës për këtë emrim. Kështu që patjetër që kryeministri i cili ende nuk ka folur për këtë çështje, do duhet ndoshta të jepte edhe një shpjegim publik që pavarësisht se kishte disa sinjale nga drejtësia, nga media pavarë e cila ka bërë investigime gjatë viteve të fundit, por edhe personazhe të njohur publik që kanë kritikuar, po themi, mënyrën e operimit të zotit Beqa kur ka qenë ministër shëndetësisë, vendosi që politikisht ta mbroj dhe ta emëroj në krye të agjencisë menaxhimit të ndihmës suaj, pavarësisht se gjithë kjo histori ka edhe dimensionin e saj, po themi, ironik, është ironike sepse kjo është një patjetër një dhuratë e hidhur që vjen në ditën e 60 vjetorit të kryeministrit Edi Rama, 60 vjetorit të lindjes. Pra është një dhuratë, po themi, e hidhur politike që vjen nga SPAK-u për të. Ka një tjetër element ironik sepse bëhet fjalë që për një agjenci, drejtori së cilës ishte zoti Ilir Beqa, e cila në një farë mënyrë duhet monitoronte shpenzimin dhe menaxhimin e fondeve të huaja, ndërkohë që vetë agjencia pra që ishte ngarkuar për menaxhimin dhe monitorimin e shpenzimeve që vinin nga financimi i huaj, u kap në një farë mënyrë me preshë në duar me abuzime të fondeve financiare, që tregon në një farë mënyrë pse jo edhe për një lloj babzie të këtyre personazheve, por edhe një lloj po themi komploti dhe bashkëpunimi, sepse disa nga personazhet që u arrestuan ose janë në dosjen me zotin Beqa janë bashkëpunëtor të tij dhe kanë lëvizur me të edhe institucione të tjera. Kështu që unë uroj dhe besoj që SPAK do të bëjë punën e vet dhe do të bëjë transparencë dhe drejtësi mbi këtë çështje. Duket që ngjarje të tilla nuk kanë më efekt në publik. Shoqëria shqiptare pa dashur të them diçka pa patur një studim jo, mirëfill sociologjik dhe antropologjik, po në kushtet tilla duket sikur nuk kanë më efektin e mëparshëm ose të peshën e caktuar që zë me të vërtet ky skandal për drejtsinë edhe në publik ose te qytetarët.
kemi një munges të kapitalizimit nga ana e opozitës të gjithë këtyre skandaleve dhe përkthimin në një program, në një mesazh të mirëfill nga ana e opozitës, apo thjesht shqiptarët janë të trembur për të reaguar, apo jemi mësuar tashmë? Çiko, kemi një ndërthurje të gjithë këtyre, ka një ndërthurje të gjithë këtyre elementeve që përmendët ju, sepse unë kujtoj që kjo pyetje deri diku retorike është shtruar edhe shumë vite më parë, në kohën kur qeverinë drejtonte Berisha dhe Partia Socialiste gjendej në opozitë. Kujtoj që në vitin 2008-2009 ndodhën disa skandale të rëndësishme që goditën imazhin e qeverisë Berisha, siç ishte shpërthimi i Gërdecit, ose fenomene të tjera siç ishte pakti antikushtetues i përcaktimit të kufirit dhjetar me Greqinë, dhe megjithatë Partia Demokratike në atë kohë Berisha i fitoi pavarësisht këtyre skandaleve dhe gjendej në syrin e ciklonit në atë kohë të medias edhe të opozitës, ajo i fitoi zgjedhjet e vitit 2009, por ndërkohë shembulli më eksplicit për këtë është fakti që në janar të vitit 2011, ndoshta po shtyhem tej në kohë për të shpjeguar se ky është një fenomen i vjetër, ministri i Brendshëm i asaj kohe në 21 janar ishte Lulzim Basha. Në janar 2021, ndërkohë që pak muaj më vonë, ai, më falni, 2011 dhe pak muaj më vonë ajo zgjodh kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe pati besimin e qytetarëve. Pra nuk kemi të bëjmë nuk kemi të bëjmë vetëm me një problem, edhe një problematikë të opozitës aktuale, të Partisë Demokratike dhe të mënyrës së funksionimit të saj që ne e dim që është ulur këmbëkryq në kriza, pra në opozitë, por është një problem edhe i trashëguar, po themi është edhe një problem i sjelljes, po themi deri diku të elektoratit për arsye të ndryshme. Një nga këto arsye është që skandalet në një farë mënyrë ne e dim për hir të profesionit që pesha e skandaleve inflacionohet këtë vend, sepse skandalet janë të njëpasnjëshme, aq sa herë pas here ne kemi të vështirë që të ndjekim dhe të hetojmë, po themi të investigojmë deri në thellësi të çdo skandali për shkak se ato janë mjaft të shpeshta. Por nga ana tjetër, patjetër që qëndron edhe pjesa tjetër pyetjes tuaj që opozita gjendet në një situatë mjaft të vështirë dhe ajo ka të pothuajse të pamundur deri tani, pak ne kemi vërtetuar nga zgjedhjet, jo thjesht sondazhet, që ajo e ka pasur të vështirë deri tani që të kapitalizojë gjithë këtë grumbull, këtë buqet skandalesh dhe ta përkthej në një rotacion të mundshëm ose në një rritje të pikëve të saj elektorale. Dhe është e vërtetë ajo që ju konstatoni që pavarësisht skandaleve të njëpasnjëshme të qeverisë Rama, se nuk kemi vetëm rastin e ish ministrit Beqaj, ka pasur ish ministra të tjerë si zoti Tahir ose zoti Arben Ahmetaj, që jo thjesht kanë qenë ministra, por edhe bashkëpunëtor personal të ngushtë të Edi Ramës, dhe ndërkohë duket se ka një paradoks, pra se Partia Socialiste vit pas viti ka arritur rezultatin e saj elektoral. Pra është problem deri diku i shoqërisë, një mungesë, po themi, pjekurie demokratike e përgjithshme, por patjetër e gërshetuar edhe me një lloj krize që është ulur këmbëkryq në opozitën e sotme. Kostot në ndërkohë merr vetëm individi që kemi pra një indoktrinim të mesazheve të popullsisë me mesazhet e kryeministrit Rama që përgjithësia është individuale, apo dhe kryeministri merr një farë kosto e politike, ndoshta jo nga shqiptarët, por nga faktori ndërkombëtar. Shiko, unë besoj për sa i përket imazhit publik, jo thjesht në sytë të ndërkombëtarëve, por edhe në sytë të shqiptarëve, patjetër që imazhi i qeverisjes dhe i qeverisë vazhdon të goditet nga këto skandale të njëpasnjëshme. Në fund fundit Edi Rama është mandatuar si kryeminist i vendit dhe shqiptarët kanë besuar këtij politikani për të përzgjedhur një ekip i cili jo thjesht do të jetë fitues në zgjedhje, por do të mirë qeverisë. Ndërkohë që po rezulton që mjaft nga bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, pra janë kapur me abuzime të ligjit. Në këtë kuptim duket sikur është krijuar një parti e re në Shqipëri që është Partia e Spakut, dhe këtu dua ta lidh pak edhe me pyetjen tuaj të mëparshme. Në këtë situatë duket sikur drejtësia e re, po e quaj kështu, ose drejtësia që më në fund duket që po ecën, ndonse me hapa deri diku të ngadalë, duhet të ishte në një farë mënyrë alati natyral i opozitës së sotme, ndërkohë që paradoksalisht ne shohim që shpeshherë kjo drejtësi që godet disa individ, po themi, dhe eksponent të majorancës, gjendet më sulmuar nga ana e opozitës sesa nga ana e majorancës. Pra teorikisht në kohën që kemi një drejtësi të re që godet, po themi, ish ministrat të Partisë Socialiste, do duhej që kjo drejtësi të vendose në një lloj proteksioni politik ose të ishte aliat natyral i opozitës, por shohim një paradoks që në kohën që dy drejtuesit kryesorë të koalicionit të opozitës, Berisha dhe Meta, e kritikojnë ose e sulmojnë dhe akuzojnë në mënyrë të pothuajse të përditshme drejtuesin e Spakut, zotin Altin Dumani, duket sikur ai është në të vendosur në një farë mënyrë në proteksionin Edi Ramës, i cili thotë që të gjitha ish bashkëpunëtorët e mi më han kumbulla
ja, pas shpinëstime dhe unë nuk e kam ditur. Pra, patjetër që situata në cilën jetojmë, po themi ose po themi për situatën politike, që pak nga sondazhet Partia Socialiste i ka ende pikët e larta, patjetër që ka të bëjë me një kombinacion rrethanash, por unë besoj që pozitive është që dhe këtu po them një klishe të përsëritur tashmë, që SPAK-u ka arritur në disa nivele, të cilat drejtësia e djeshme nuk kishte arritur, thash nuk bëhet fjalë thjesht për një nga eksponentët e opozitës, zoti Meta quhet i sot në fakt Kok Turku, sigurisht ne nuk e dim ku shkon përgjegjësia finale, patjetër që ajo mund të shkojë deri tek kryeministri, por nga ana tjetër fakti që SPAK-u ka goditur dhe ka hetuar disa dosje të rëndësishme për cilat ka dhënë, ka pasur jo vetëm ka pasur shqetësim publik, po cilave i ka dhënë zë edhe opozita, në fund fundit edhe për abuzimet me Saspakun, por sidomos me koncesionet të shëndetësisë, këto janë deri diku edhe fitore politike të opozitës, e cila për vite me radhë i ka theksuar këto skandale. Unë besoj pra që në një farë mënyrë opozitës i takon që t'i japë mbështetje të paktën në raste të tilla. Pra nuk i takon opozitës thotë që në Beqaj është një kokturku, Beqaj nuk është një kokturku, Beqaj është Ilir Beqaj, pavarësisht fatit ti personal që nuk besoj që gëzon askënd, por nga ana tjetër ai ka qenë një nga eksponentët kryesorë të Partisë Socialiste, bashkëpunëtor i ngushtë i Edi Ramës në opozitë dhe më pas në qeveri. Vetëm pak muaj më parë kryeministri Rama në pyetjen e mbrojtjes publike tregon tha që duhet të flasë drejtësia, më pas të flisni ju dhe patjetër, ai jo thjesht e mbrojti publikisht, por kjo vë ngre pikë pyetje, pra fakti që ai e ka emëruar pikërisht në këtë agjenci të menaxhimit të financimeve të huaj në kohën që Ilir Beqa ishte nën hetim për koncesionin e sterilizimit, kjo është hapur proteksion politik që kryeministri ka vendosur t'i japë Ilir Beqas, dhe sigurisht që në sytë shqiptarve merr kosto jo vetëm Ilir Beqa, por edhe majoranca qeverisë e Partisë Socialiste. Ndërkohë mbrojtjen e majorancës për kolegun e tyre, ish kolegun e tyre Ilir Beqaj, ditën e sotme në parlament dhe jashtë parlamentit, si e pat? Pati mesazhe të tyre që thonin që në ndërkohë nuk është hetuar ende dhe nuk kemi përgjegjes për 21 janarin apo Gërdecin, kemi arrestimin e Beqajt. Jemi në të njëjtat mesazhe politike prej 20 vitesh, 15 vitesh. Shiko, unë do të quaj që sharake këta analogjin që bëhet me dosje dhe 21 janarit ose dosje në Gërdecit, pa tjetër që këta në dosje mjaftë rëndësishme, bëhet fjalë për njërë se kanë humbur jetën, dhe pa tjetër që është i nevojshëm edhe nga përfaqësues të majorancës të ushtrojnë një loj trysnie, po themi, por edhe publikut, njerëzve që ndjenë të prekur nga kjo gjë, për të bërë drejtësi më në fund për dosje në 21 janarit dhe për dosje në Gërdecit, por edhe për dosje të tjera në kohën që ka qenë në pushtet Partia Demokratike. Por nga ana tjetër, të gjitha zullumet e Sali Berishës si kryeministri i këtij vendi nuk mund të shërbejnë si alibi, që këto zullume dhe këto po themi keq përdorime dhe abuzime me ligjin dhe me paratë të taksa paguzve shqiptarë dhe të Bashkimit Evropian të justifikohen, që këto mund të vazhdojnë të ndodhin sepse ka ndodhur edhe më herët. Teorikisht në vitin 2013 zoti Rama ka premtuar që të ndrojë, të ndryshojë, patjetër mbani mend, kanë të ndryshojë jo thjesht të largohej nga pushteti i korruptuarit, por të ndryshojë sistemin. Ndërkohë që ajo që po rezulton pas 11 viteve pushtet, në rastin më të mirë, pra edhe sikur individi, po themi personaliteti Edi Rama të mos ketë dieni për asnjë dosje korrupsioni, tregon që qeveria e Partisë Socialiste nuk ja ka dalë të ndryshoj sistemin i cili favorizon njerëz që të bëjnë korrupsion. Pra fakti që kemi aq raste të përsëritura dhe të shpeshta gjatë muajve të fundit që goditen individ me pushtet, nuk i bën nder Partisë Socialiste dhe nuk i bën nder sistemit politik në cilin jetojmë. Sigurisht i bën nder SPAK-ut dhe gjykatës që kap keqbërësit, por askush nuk mund të krenohet, dashëm pak majoranca e Partisë Socialiste nuk mund të krenohet me arritjet e drejtësisë së re të SPAK-ut dhe gjykatës posaçme. Shkurtimisht jemi në fund të kohës. Kush duhet i dali për zot parave të shqiptarëve? Nëse parave të Bashkimit Evropian kemi pasur Olaf që i bllokoi fondet e IPARD-it dhe kërkoi kthimin e tyre për gjithë ata që kanë abuzuar dhe në ndërkohë edhe për rastin e fondeve të SASPAK kemi sërish përgjegjësit. Parat e shqiptarëve, kush duhet dali përgjegjës për to? Shikoj, unë do dua të besoj dhe të uroj që SPAK-u, pra Prokuroria e Posaçme, nuk bën dallim për sa i përket keq përdorimit të fondeve publike, qoftë taksapaguzëve shqiptarë në krahasim me ato të taksapaguzëve europian. Dhe në fakt ka pasur dosje, pra unë besoj që ka pasur dosje kur ka pasur shkelje që nuk preknin, po themi, interesat të vendeve të tjera dhe prokuroria jon ka vepruar. Sigurisht që nxitja diplomatike, ne e dim sepse prezenca diplomatike në institucionet e drejtësisë së re është mjaft e fortë
që ke ONM-ja, të operacionin ndërkombëtar monitorimi, deri tek gjitha struktura e institucioneve të vetingut, të byroja kombëtare e hetimit dhe prokuroria e posaçme, prezenca diplomatike është, nuk është më e fshet. Në fund fundit dim që drejtësia re ka ardhur edhe me financime të taksapaguzve amerikan. Por nga anë tjetër, unë besoj që, kam besim pra që drejtësia e re nuk bën një diferencim, por nga ana tjetër nuk do ta shoh si në faktor negativ dhe pengues, përkundrazi, këtë trysni që ushtrohet nga partnerët ndërkombëtar, edhe për të bërë drejtësi për keqpërdorimin e fondeve taksapaguzve të tyre, e shoh si faktor pozitiv, dhe jo thjesht në rastin e korrupsionit, por ju e dini edhe në rastin e mjaft goditjes së mjaft elementëve dhe të grupime të krimit të organizuar. Ne e dim që dosjet vinë ose nga Holanda, ose vinë nga Interpoli, ose nga Franca, nga Belgjika, nga Italia, vinë gjithashtu, po të shohësh dosjet që goditen bandat kryesore në vend, kanë ardhur përgjime të gatshme Sky ETC, dosjet ose të zbërthimit telefonave Enkro, dosjet vinë të gatshme, ndonjëherë të përkthyera nga partnerët ndërkombëtar, kështu që roli i partnerëve ndërkombëtar patjetër që besoj që është i dobishëm në bërjen e drejtësisë në vend. El Murati, shumë faleminderit për gjitha qëndrimet që ndatë me ne. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit dhe ju nderuar teleshikues për vëmendjen.